Besprem të kujtohet, ka qenë kjo fotoje e publikuar në profilin e ti në Instagram, ku Mevlan Shaba ka dashur të thumboj Arjan Konomin duke e etiketuar, por ajo çfarë shohim të gjithë është një vajzë e cila ka hipur mbi një mushk dhe duket se diçka ka ndodhur përderisa Mevlani ka etiketuar Arjan Konomin kur ata të dy ishin me pushime, diçka kanë parë më tepër dhe këtë e kanë darë dhe me fansat e tyre. Por sigurisht, siç di vetëm Mevlani, ai e ka lënë pauzë, por mos treguar asgjë më tepër, por duke treguar vetëm një pjesë të asaj çfarë ka ndodhur. Siç duket, Arjani e di mirë fare se për çfarë bëhet fjalë.